Grabit si vlonjati e ratisur nga burgjet italiane dhe që u arestua në fshatin e ti të lindjes dy ditë më parë, u lana arest me burg nga gjukata e vlorës. Për gjese shtunës, 29 vjeqari Ali Islama e njohur me nofë kënsu u njohë me masën e sigurisë në ngarkim të ti pasi akuzojt për një sërve pra shpenale. Islama e cili që pasaratis në bante dhe identitetin e re Maltin Hoxha, u vunë në pranga gjatë një operacioni ku morën në pje skuadra speciale e Romës, agentë të zyres qëndrorit të Interpol Tirana dhe agentë të polisisi vlorë. I koduar i shumë kërkuar e aksioni dhe fund kërkimit nërkomtar të islamajt, i cili ishte aratisur në 14 janar të 2011 nga burgu i sigurisë lartë Regina Coeli në Itali. 29 vjeqari konsiderohi si person me rezik shmëri të lartë në shtetin fqinj, për shkak të brutaliteti dhe ftotsis me të cilën realizon të grabitjet. Nga drecia italiane a njëhe si buri me syta akut për shkak të njurës karakteristike të syve. Në garkim të Ali Islamajt, Ali Asaltin Hoxha, gjukata penale e Romës kishtë lëshuar një urdër aresi ndërkomtar. Në bashkëpunimetet shqiptar të, të tjerë, Suakulli kishtë realizuar më shumë se 50 grabitje me dhund të vilave luksoze në kytetit ndryshme të ndryshmet e Italis ku përdor të metodat ash pra kunder pronarve të tyre për të marrë sende me vlerë.